Si çdo luftë, edhe ajo për lirinë e Kosovës kishte pasojat e veta. Në shumë vijet të frontit, përveç dëshmorëve që u sakrifikuan për Kosovën e re, u plagosën edhe mijëra luftëtarë të cilët janë dëshmi e gjallë e rezistencës e ushtrisë shirimtare të Kosovës kundër regjimit pushtues serb. Dëgjot bombardimet e artilerisë serbe, gjithë shoku është vënë në lëvizje të pluginave. Me vete kemi edhe rreth 30 të plagosur shumë rand, duhet të rritin në Lugin. U bë zgjësimi 3-4 tankseve. Kisht një tank sërb, i cili po mundot të largohet. Ja dhe tjetra. Ja dhe tjetra që po largohen, kam pasur një fiasko, kam pasur që tërhiqen. Doktor, çka na thoni lidhur me rastet e plagosurve? Gjendja e gjithëve shumë e mirë, edhe është mundet i gjithëve të ndonon gjendë, mos ka pas problem në kur, saj përket të vëmëtore, zëherë në kanë lejmë, edhe atë probleme ka pas zhjithë. Çeli dyrt. Morëm. Çeli çatë. Çeli dyrt. Çeli, çeli mos i lëmshë. Ky spital ushtarak dhe bëhet transformimi i ushtarëve në një pjesë më të sigurt për të vetë dorë luftime të rrepta. Si keni kushtet? Me barna mendoj dhe mjete. Ndihet mungesë deri dikun mirë, po me që fatë po gjindë me disi dhe po ju dalim ti me atë sa kemi mundësi. Kanë qenë gjatë 7 plagosur, po atë e në shpërnda disa pjesë, në shalë, në bajicë, ta që kemi këthy dhe përbërish, këtu gjindën, këta tjerë të ndëndum, momentalisht të në prej ekstremiteteve, dorën, kë është shpinë, kë ka në krurisin. Pra, këtë së në rastin isha ushtarë, isha në rreti, për aty përvëcimin dëmër dhe lanë, prej dëmër dhe lanët në Shkoz, edhe aty kemi pas të këtime të ashtë për në armikon, balë për balë, dhere në atë moment, dhe edhe sa u plagosin, në për marë shokë, në kanë transferu, e falemderoj gjithë ata, për që më kanë tërhek për aty, nësë më lënë më marë shkallë gjallë aty. Unë jam plagosur në fshatën dhe Vërdelan, aty nuk kemi desh me leju forca sërbe të hinë, ju kemi najtë kashin atë mundësit e tonë, armë që kemi pas, sa kemi mujtë dhejnë atë moment kërë jam plagosur, kom qenë përbalë shkallit, edhe s'kom desh me shuë, s'bashku me shokë, me komandantën e kompanisë, ty në teritorë, ka nuk duhet me hinë e pra. Në kamion edhe në format ndryshme, edhe në dorë me sa shpeshe. Më rëndësi është të gjithë kam shpetu. Ju falenderoj edhe juve që na bërët këtë vizitë, për edhe që përna gjithë një gjithë ku, gjithë hapë atërë kërë e qoj kryë një shohë shtarë. Më duke të se i shohë gjithë. Këto ishën disa gjerime ekskluzive nga periudhe a luftës për liri, të cilat i siguruam nga arkive i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, nga zona operative Drenicës dhe ajo e Pashtrikut. Ata që sakrifikuan shumë për Kosovën e sotme, duke dhënë edhe gjymtyrët e trupit, po jetojnë në kushte tetë vështira, pa për kujdesje të duhur institucionale. Lëftove për atë dhe, lëftove për liri. Asë veshin kush s'ma vë, asë dorë s'mep njëri. Pa kur një ndihme jam, me plagë plot të trupë,
fuqi më teci s'kam, as rob s'kam misup. Armikut si jam tut, në bali kam dal, shpesh dërmën ja kam fut dhe hovin ja kam dal. Për jashta pa shtëpi, po bredh andej këndej, të lyp si faqezi fëmi që t'i ushqej. Një send veç m'gushlon, detyren ndaj atë dheut e kam la. Ishin këto vargje të poetit ton të njohur Azdreni, kushtuar luftëtarëve, invalidëve të luftës, të cilët ndonë se janë shkruar para 60 vitesh, janë aktuale edhe sot.